Çka o puna e soj videos bre burrë, na i kishin bo që demek, kena thonë na qenat Graçanicës, a s'di diçka na kishin thonë. Valla, kur e pova, në vërtet u çudita, sepse këto portalet edhe këta gazetarët, ma zor u bon këtu me jetu se në Kore. Ty biste ko. Për nërë, ma zor u bon se këtu t'i morrin krejt mbrapsht senet. Na jemi shku bashkë, ti e dini, jemi konë atje në... Kom insistu unë, bile? Në verit, në veriu, po. Dhe kur jemi shku, jena shku atje, na jena shku për me vizitu atë ven, me po që o situata në atë ven, nuk jena shku na me thonë, u ardhë Halil Geci këtu, dilni burra, kush jeni Halil Drenica, u ardhë këtu. Pa kja, po që kanë bo ata në marre, unë në atë kohë kum jetu në atë zonën e Graçanicës. Edhe unë s'kum mujtë me rrejt ata. Graçanica o në Kosovë? Graçanica o në Kosovë. Po dhe? Po. E shako të keqe? Kurgjo të keqe, pas në thonë unë jam Graçanicë, e tash jam bo me Serbi. Sikur në këta po dojnë mi do, vlla. To janë do marifetet të portaleve dhe të njerëzve që ja dojnë të keqen Kosovës. Veriu është liru, na kena thonë. Veriu kemi thonë, dhe kemi qenë bashkë dhe insistus për më shku në atonë, ke qenë ti, para një vjetë ta kom pas premtu dhe... Po, nga ke premtu në emision, të kom thonë, a shkojmë, shkojmë. Po, shkojmë. Rastisht ka qëllu që jenë konë zgjedhjet, se kena bo me vedije. Po, vallaj, pa vedija, se këm ditë që janë zgjedhjet... Pa, është zotë në spital, jem konë, bile kur të kom thirr, e bojmë, e bojmë. Po, e bojmë. Sikur që të intervistë sonte që e bojmë. Edhe kjo këtë rastisht, vallaj, për shkak video se ju najsan. Vallaj, me atë video, video kanë tregu turpin dhe manipulimet që bën gazeta e portalet e njerëz dashakëqij që ja dojnë të keqen Kosovës. Dhe njerëzve që munohen me punu për të mirë e gjithmonë ju del keq. E shka unë Bacali se ty ja ka nisë tasht se gjithmonë do me thonë kur ta thonë jo diçka një familja Geci pa dosh me ofendu tjerë dyqysh bon të madhe. Shka e kishe bo një status burr të thonë, po thonë që Halil Geci, jo e ka pushkatu, jo po do me pushkatu, unë s'di që i ke pushkatu kam burr. Dëgjo, mos me ra trup as nuk mund e imagjinon që kanë dashtë me bo. Çka është? Aq ma keq që është kjo fjala e presidentës. Sepse unë presidentën e kam mbështet atëherë kur e kanë përzonë pej partije edhe Doni Gërvallën. Me gjithë fuqin që kam pas e kam mbështet si plak, si njeri, që kam mujtë me mbështet, di, po e kam mbështet. Edhe sot, kur u dalë kjo në këtë parti, e kam mbështet listën Guxo, atëherë tash o partia Guxo, dhe e kam mbështet me plot fuqin edhe ja kom, nuk di që shka mujtë ajo me dalë me thonë, Halil Geci, për një fjalë hipotetike, që kur mujtë me thonë, mi kanë fol, mi kanë shkel, mi kanë bo atë shkeljet kushtetutës në Turqi, ose në Iran, ose në Irak, ose në Mars, u konë atje, kjo u konë fjalë hipotetike, nuk e mujtë me thonë... Po të këtë me thonë nëse? Jo, po nuk e mujtë se kom thonë, sikur t'ishtë atje, e kishin pushkatu, unë fjalën e kam në kontekst politik. Edhe Kim Mehmeti ka thonë, Vjosa Osmani, e keni Kim po, Mehmeti që aty, thot, Vjosa Osmani e ka bo një atentat politik kundër Albin Kurtit. Po, e kom dëgju kështu në Facebook e kom lexu. Po, në Facebook edhe unë e kam lexu, edhe hapta këto, do me thonë. Po ti edhe djallin e me e ki në listën Guxo, pas Po, listën Guxo, hala unë e kam thonë që u konë Vjosa Osmani, që kam thonë që u konë Albinit. Në një farë forme ja ke falë djallin? Ja kom falë pasha Zotit, ja kom falë djallin, më thotë që Vjosa, shko, po në momentet vendimtare, kur preket interesi Kosovës, unë nuk e ngjasë djallin tem, por nuk e kom pasur në asë një qëllim, edhe sikur, ku me ditë qka të unë, nuk kom pas qëllim për me bo, të pushkatoj. Para me no, që ka folë, një president e venit, një nonë, një familje, një njeri që e ka mbështet mas shumti. Ti ke, unë e di që, të më thonë, prej emisionit tem e ke mbështet edhe ke thonë, kjo qika e ko mirë, po na për, po, po, pikërisht kam thonë, kjo kjo në konë një binom. Po na prezentan mirë para botës. Për mendimin tim gjithmonë e kam thonë, kjo konë një binom i shkelqyshëm, Kurti me Vjosën, Kjo e ka paraqit në arenën ndërkombëtare Kosovën ma mirë. Ma mirë, po. Ma mirë se.